Na tregon një njeri i cili thot 13 vite me rad bali i mësesh dhe Allahut nuk i ka ra. Allah subhanahu wa ta'ala 13 vjet me rad tha bali i mësesh dhe Allahut nuk i ka ra. Allah ma dhoroj një gjal e quita dhe mërtova me emrin Khalid, e ma budhoroj edhe një gjal qeta e mërtova me emrin Omer. Tha po e kam pas një cilësi të keqe, e kam pas një cilësi të keqe, sërë ka e shifsh në dikan, tha e nënçmojshë dhe e përqesh në ata. Tha më kujtohet një dit prej ditve, tha ish në treg dhe në pazar, tha e pash një qërë, e pash një të verbar, tha dhe shkova e mitova dhe qata, edhe qata se lash rahat pa e përqesh. Tha ndëgjoth se shumë sprovoj Allah subhanahu wa ta'ala. Tha tërë, kur lindi gjali tre që e gjujta emnin Salim, tha u vërtetun mjek se lindi i verb dhe qar. Tha mer lajmi dhe shkova në spital për ta prit gjalin e tre, për ta pritën lindjen e tre. Tha mjoftun mjek se gjalin e kije të verb dhe qar. Tha tërë mdullpi zemër se dhe ki gjal. Tha edhe asniher nuk ka ndodh që ketë gjalin e tre ta man kra. Asniher nuk e kam pudh gjalin tem. Tha kur rrit dhe i boni divet, tha uërtetu se ishte po shkepon të sakat, qërë edhe sakat. Tha vallaj, tha një dhom vete kena pas. Tha gje ka qenë ngruja ime ndërshme që e ka dasht ma shumë pi fmive ata. Tha une 13 vjet i pat bon, kur se pat në përqafu ata, as kur se pat në puth ata, as kur se pat në fol me ta. Tha u pat vequ me një dhom, kur tha dora ime nuk e shku me ja qel derën ati. Ndë gjonin gjare që ndodh, pasi që i mushi tha 13 vjet, tha më kujtohet një dit prej ditve, tha ishte dite e gjumo. Tha ishte dite e gjumo. Tha edhe mora dhe u praga dita me dal me shok, nuk e kishtë ndërmen gjami me shku. Tha duke dal të dera, peshov po qan me të ma dhe Salimi, aj që 13 vet baba nuk e ka përqafu, as nuk i ka fol. Ati që baba i ati derën si a ka qel, tha mora me dal jasht, gjali Salimi po qan dhe po vajton. Po tham, a qko i tja qeli derën dhe da kshiri shka ka, apo talon, të vazhdoj rrugën si qdo her. Tha që e qita një kom jasht, tha më shira Allahot më ka ploj dhe tha, po ti filan, gjali jo ta nuk është i kojshias, shko qëllja derën këshire shka ka. Tha u ktheva të prap, dhe po i tham, o gjalim, o Salim, qka ke që i po qon? Tha i po vajton dhe po qon, tha përgjigjes po më kthen. Tha dhe Allah po vazhdojnë pe qaj, pi tham, o Salim, qka ke që i po qon ka të shumë? Tha nga se ullajim Khalidi gjali ma tha las ka ard. Tha i ka dal edhe mu ka vonu. Tha qka po duhet Khalidi o Salim? Tha për arsije se aj më ka qunë gjami gjdo ditën e gjumoh për kraj, e sot tha nuk po ka kush me më qunë gjami. Atër e tha mu e më ka ploj vaj edhe më shira. Tha shmos u brengosh o Salim, se sot baba i do të qojë në gjami. Ati ju gjokë si që sharake, edhe mu donëte do me ndonëte se baba i hajgare. Tha vallaj une do të qoj, atë nuk ju si ke bezu prega dit. Tha u prega dit edhe me qenë se ishte herat. Pi tham Selim, prit se ala herat ashtë për në gjami. Tha o baba im, tha une 13 vjet, që të vetë që i kam mundësi me shku në gjami. Tha kur thasu më ka kalu, tha kur s'ka bon vaki mu kon ditin sav, kam qef mu kon parin sav për ata du me shku herat. Edhe dul jasht pe bon për kraj baba gjalin, pas 13 vjetve po takot me një shpi me gjalin e vet. Dul jasht edhe pregadit i kerin, edhe po e thot gjalit vet, hip o Salim, tha ku o bab me hip? Tha hip më kerë qoj në gjami, jo tha o bab. Tha une qëto vet i kam bon, edhe kur s'kam shku me kërë. Tha une kam shku në kam, që Allahut më laje gjunat dhe Allahut më rritë e se vapë. Tha ngova gjalin dem, tha e qova në gjami, edhe une hina bashk me ta,
edhe u falem gjumon. Pasi që e falem gjumon, tha po më thot salimi o baba im, tha ma afron kurani kerimin, po thëm thën veti, ki qjor I verbat, qka lip ki kurani kerim, a nuk e din ki se ki nuk shef me ledzu, tha po zdashta me jathi zemrën dhe jafrova dhe ja, tha që di e modhe e pash, tha filloj me ledzu suratul kef, tha filloj me ledzu suratul kef, tha I verbër qor dhe Allah I shifte më mirë se unë, tha edhe shtot në përkujto, kur e pash gjallin tem, a I që Allah e ka sprovu dhe e ka qëru, a I që Allah subhanu wa ta'ala e ka sprovu dhe sakat, a I Allah në vetë për njef, edhe a I suratul kef nuk bele pa e ledzu, tha më shpërthej vaj dhe janisa me qaj, atër e filloj gjallim salimi, a I që tramët vetë baba se batë përqafu, tha po mi fshin lotët dhe po thot, shuj o baba im shuj, tha u këthim qëtëpi, edhe mu e vaj po vazhdojnë, edhe u që djetën dhe familja se baba sot seftë në gjamika I, edhe tha mer letra për samrina, që me shku në teren dikun pun tre muj, tha mora uthtimi dhe shkova, për djet e mishnë në telefon, edhe salimi u gëzënte dhe qeshte, edhe u bësqeshte dhe thënte, o baba im, aje që falë në mas, aje duke falë në mas, elhamdurila tha po birjem, tha elhamdurillah, wallahi o bab, s'kam gzim matë matë gjaliat, wallahi sit me mi pas prun si shna gzu, se zati Allah o sejsh dhe kur I ki bo, tha dhe tra muj, tha me ndi se kaloj shin ditët, me zi prishna që me salimin një dit, ta shijoj dhe ta përqafoj, edhe njerë që ta afroj nga të gjoksit tim, salimin që baba 13 vjet nuk e përqafoj, tha për dit e mishnë në telefon, tha u gëzosha, ardhen 3 muj dhe kalun, jam dretu me shkun shpi, tha mu dënë të rrugë e gjatë, me ndisë e priqna të mërit e shpia, që ta përqafoj fort salimin, se vëllaj, ta shtë e dojsh në salimin, ma shumë se shdo kemë, tha erdhat e dera dhe prita, që salimit ma hap deren, edhe ta përqafoj dhe të gëzona me ta, mirë po tha e ndodhi e kundër ta, Khalidi gjali madh ma hapi deren, tha kure hapi deren, bërqafun gjem të mi, edhe tha e harova dhe në qatë moment, edhe salimin e qita pi mene, por sa ula, tha pishi qaj gjem të mi, mirë po aj që salimi po mungon, mirë atër në qatë moment mu kujtu dhe I thash, kua salimi, se vëllaj për ta jam për malu ma shumë se shdo ken, tha kur I thash këtë fjalë, tha heshtën gjithë edhe s'po fa, edhe s'po kthejnë për gjigje, tha nona, bashkorta ime uli kokën edhe po qanë, pi thëm valë qka ka ndodhë kua salimi, gjali im Khalidi tha o baba im, salimi ka shku te Allahu subhanahu wa ta'ala. Salimi anda prej kësaj dunjaje, salimi ka shku te Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë po kjo asoni I sprovave, që Allahu dashti këta që I sprovaj, këtë të zonë këtë dunja, Allahu subhanahu wa ta'ala ta shef, Allahu dritën e Allahu ta shef në këtë dunja, për këtë arsije, këta janë zonët, apo përfundimit e amla të sabrit dhe durimtarit. Oh,